flasim të drejtë për drejtë tani më me një informacion të minutave të fundit, flasim për një situatë problematike edhe në Theth, atje ku shumë turistë kanë mbetur të bllokuar. Do të kem tani në lidhje të drejtë për drejtë pronarin e bujtinës në Theth, zotin Ylli Proçka. Zoti Proçka, përshëndetje. Po, përshëndetje, si jeni? Si jeni ju dhe situata si është atje? Situata është shumë e rëndë. Turistat janë bllokuar, drita s'ka, internet s'ka, pak të një mjetë një fatërëm, sa për në gjirë ata se. Prej sa orë është janë turistët të blokuar dhe ne përshkrua një pak situatën një lutëm? Po ata kanë qenë, kanë alë mbëjtinë mamë, ka kanë mirë situata. Sot kanë qilur gryrë të të rrugave, nuk vetë të zhidja për të nëzitë të kisha. Të kisha ka shumë, janë gëgja bëjtina, janë izolu shumë makina, si s'munin me kalu vetëm kam. Shojmë disa foto. Ata në kemë, kemë kushkojnë, pa makinë. Dakord, zoti Proçka, shojmë një foto ku ndodhet një makinë e cila ka rënë, ka marru i, ka mbetur në mes të rrugës, si situata. Ka mbetur, ka mbetur atë tek prori, ka mbetur. Dakord, keni mundur të kontaktoni me autoritetet përkatëse qoftë të zonës tuaj që të vinë në ndim? Dikane kemi një ftu, për askush të pëmunet me në vanë një impact, një fatërëm në kishtë, dhe ashtë, po... Nuk ka asë një reakim. Pat me një mullë dhe banorët vetë, me një mullë, për me dorë nuk është e mundër, vetëm me një mjetë, me një fatërëm, me një të nashtë, të tjeme dhe sa qako dhe sa kura t'i qate. Ka gërryrje të teritorit si pasoj e reshjeve të shumëta dhe ujë që rjedhë? Po. Rezikohet më shumë, qëfar më nësuhet më tej? Koha është, zdo minutë e më akesh. E kuptem shumë mirë, turistët të të ndodhe në hotelin tuaj, janë shqiptarë, janë të huaj? Janë shqiptarë. Dakord. Shohim këtë foto të zonës ku ndodhet hotelin në Theth, një tjetër zonë shumë e largët dhe problematike, po ashtu si pasoj e reshjeve të dendura të shiut. Zoti Proçka, pronari i bujtinës në Theth, i cili pret dhe akomodon prej shumë kohësh turist atje, sot ka kërkuar nëpërmjet televizionit tonë ndihmën publike, në mënyrë që autoritetet përkatëse të vinë ndihmë jo vetëm turistëve, po edhe atij vetë, sepse kanë mbetur të bllokuar në bujtinë pa energji elektrike, ndërkohë që deri në këtë moment që flasim, edhe pse kanë kontaktuar dhe janë munduar të kontaktojnë, nuk kanë marrë një ndihmë nga autoritetet përkatëse, qoftë edhe të zonës, për t'i ardhur në ndihmë turistëve dhe pakë një fatërëm dishtë se si të bëjnë tapin dhe një rrugë, si kur të samë vetëm sa me kalu makinat. Pra kanë betur dhe automjetet të blokuar atë një tarima? Po, janë gjitha automjetet, pra janë problemi, se për banorët e zonë nuk është problem se lëvizin, nuk është noj kemi avën qatë apo mërzitin, se janë me fëmijë veqet. Zoti Proçka, kjo është një situatë që përsëritet her pas here në bujtinën tuaj, sepse edhe në dimrat e kaluara mund të ketë ndodhur episodet të tila. Po ka probleme, se ka probleme rruga kryesore, mas me kanalizion ka probleme rruga kryesore. Dhe nuk është marrë asnjë mas në gjithë të vite? Po për rrugën kryesore, tash dy vitet e funit, me thënë drejtën, është mirë majtë rruga, është mirë majtë mirë, nuk është mirë majtë kështë. Dekord. Mirë... Po kjo për shamu, kjo për isha këtu ka mbetën ata, po banë marak ata, sepse kanë ata kalamajt e veqet, dikush njësër ka punet, dhe... Aty bërrin mena, po të zhehen, s'kanë qamë pa. E kuptojmë situatën dhe problemin tuaj, kjo ishte informacione i minutave të fundit, falemderit, zoti Proçka, për lidhjen e drejt për drejt telefonike, ndërkohë që kjo është situata edhe në Theth, një situatë e vështirë, kjo e cila duke se po zgjerohet harta e qyteteve dhe vëndeve të cilat po hasin probleme, gjithnjë më shumë si pasoj e motit të keq i cili ka nisur që mes natën e së shtunës në të gdhir e djela e deri në këto momente që flasim, po duket si pas lidhjes që patëm edhe me lajdaporen nga Meteo Alp, situata do të paraqitet problematike edhe në orët në vijim.